Ju pëlqen të qëndroni vetëm? Ja, çfarë thot shkenca? Se cili nga ne mbart pas vetes një bagazh që përmban brenda ti përvojat e jetës. Këto ndikojnë disi në qenjen ton dhe përpasoj formojnë karakterin. Nëse nga njëra anë ka njerëz që preferojnë të kalojnë pjesën më të madhe të kohës së lirë në shoqëri, nga ana tjetër ka nga ata që preferojnë të marrin më shumë se një moment për të qenë vetëm me veten e tyre. Nuk ka asgjë të çuditshme në preferimin e këtij opsioni të fundit. Provat shkencore kanë treguar se qëndrimi vetëm për 15 minuta zvoglon stresin dhe sjell efekte të dobishme për trupin. Të qenit vetëm nuk është as sinonimi i asocialitetit dhe nuk duhet të mendoni se një person që nuk i pëlqen shoqëria për një kohë të gjatë është domosdoshmërisht introvert. Nëse preferoni të kaloni shumë kohë në shoqërinë e vetes tuaj, me siguri ju pëlqen të përqendroheni në mendimet tuaja, por gjithashtu preferoni heshtjen dhe nuk keni frikë nga krahasimi me pjesën tjetër.